Shëndetje, kemë menduar që edhe në kuadër të ligjit për rindërtimin, por edhe në kuadër të procesit të rindërtimit, duke ju referuar edhe detyrimit për të bërë transparencë, por edhe për të informuar qytetarët për ecurinë e procesit, mendova që të ndaj me mediat gjithë procesin e rindërtimit deri tani, ku kemi ecur me të gjitha programet dhe në çfarë zonash konkretisht është duke u punuar apo në çfarë territoresh qytetarët kanë arritur të marrin grantet cash të rindërtimit në bazë të programit. Keni një prezantim të detajuar me të cilin do ta kalojmë hap pas hapi së bashku dhe nëse do të keni pyetje, do jetë kënaqësi që t'i përgjigjemi. Agenda e prezantimit do t'jetë detajuar në këto hapa, që nga kuadri ligjor deri tek donatorët. Natyrshëm ka pasur shumë pyetje për donatorët, për kredit, për çka ka ndodhur me të gjithë angazhimet e donatorëve në shkurt të këtij viti, në 17 shkurt të këtij viti. Këtu do të keni një prezantim të detajuar. Dua të ndaj me ju që ka qenë një proces shumë i pashkelur më parë, qoftë nga ana procedurale, qoftë nga ana ligjore, po qoftë nga ana praktike. Pra, në këto 30 vite është herë e parë që një ndërmarrje kaq e madhe e kuadruar në një set, pra aktesh nën ligjore, ligjit kuadër, dhe një procedure të detajuar që ka të bëjë me programimin, me projektimin dhe me vlerësimin dhe rindërtimin ose rikonstruksionin. Pra, nuk ka qenë, vazhdon të mos jetë e thjeshtë, megjithatë krahasimisht ju keni mundësi që si gazetar krahasimisht me shumë e shumë praktikat e tjera globale dhe në shtetet e zhvilluara, besoj që shpejtësia e përgjigjes nga ana e qeverisë ka qenë e denjë. Janë 37 mbledhje të Komisionit Shtetëror të Rindërtimit. Komisioni Shtetëror i Rindërtimit është përbëhet nga 9 ministra, aty merren vendimet të cilat i propozohen Këshillit të Ministrave dhe janë 36 vendime të KSHR-s po i referohen, të cilat janë transferuar dhe propozuar në 76 vendime të Këshillit të Ministrave. Pra janë 76 vendime deri sot për të detajuar procesin, qoftë financiar, qoftë administrativ, apo ndërtues rindërtues në teren. Ndërkohë duhet të ndaj me ju që së bashku me donatorët, ashtu siç vendosëm dhe në shkurt, të kemi një sekretariat teknik të përbashkët, për shkak të transparencës dhe të koordinimit me donatorët. Për dijenin tuaj, donatorët marrin nëpërmjet sekretariatit çdo vendim të KSHR-s, pra të Komisionit Qytetëror, dhe çdo vendim të Këshillit të Ministrave në lidhje me rindërtimin. Dhe të gjitha dokumentat shoqërus që mbështesin dhe bazojnë vendimet e Këshillit të Ministrave. Në sekretariat teknik kemi antar nga Shtetet Bashkuara 1, BE 2, Gjermani 1 dhe Turqi 1. Pra, është bërë një kompozim donatorësh kryesisht dhe me gjeografi të mëdha donatorësh. Situata aktuale janë 13.192 qytetarë, kanë marrë bonus qiraje, janë paguar rreth 20 milion dollarë, 2 miliard, janë rreth 3.337 leje ndërtimit të dhëna me procedurë të përshpejtuar, ashtu si që referohen dhe arkitektët në bazë të nenit 6 të ligjit organik të tyre, dhe janë në platformë aplikime 56.164. Duat ju kthej një moment disa muaj mbrapsh, 4 muaj mbrapsh, kur diskutuam platformën, nuk ishte ndërmarrje thjesht, platforma e aplikimit për qytetarët për të verifikuar në detaje teknikisht, inxhinierikisht dhe financiarisht, apo legalisht, po e themi gjithashtu, të gjitha dëmet
Pra në qofse në konferencën e donatorve u referua një raport ku dëmet ishin mbi 1.1 miliard, tani këto dëme sigurisht nuk mund të jenë në le të themi thjesht të referuar në total, por detajohen deri tek le të themi detajet më minuskule, më të vogla, deri te dëmtimet e mureve të një shtëpie, jo vetëm në Tiranë, jo vetëm në qytetin e Durrësit, por deri në fshatin më të largët të një nga 11 bashkitë, deri në Mirëditë nëse doni. Nëpërmjet një procesi shumë detajuar teknik që kalon nga vlerësimi deri tek vlerësimi i thelluar për të vendosur se çfarë lloj dëmi është dhe në çfarë kategorie bie në kategorinë DS1, dëmtimi lehtë, DS2, dëmtimi lehtë mesatar, DS3, dëmtim mesatar, DS4, dëmtimi rënd, DS5, dëmtim shumë i rënd kur shkon deri në shëmbje. Këto janë shumë të rëndësishme se janë të lidhura me procesin e kompensimit dhe të përfitimit të dëmit. Sot buxheti i rindërtimit, pra buxheti i shtetit ka 34 miliard për vitin 2020 ose 340 milion dollar, nga të cilat 31 miliard janë burime të brendshme dhe 3 miliard janë donacionet private apo edhe nga shtetet e ndryshme që kanë vendosur ti derdhin donacionet e tyre në buxhetin e shtetit. Ndërkohë që përtej buxhetit të shtetit janë donacione aktive sot që po flasim 272 milion euro, të cilat unë do t'ja u referoj më vonë, më pas, se ku konsistojnë. Më falni. Fondet e alokuara, të cilat përbëjnë kryesisht për teknik buxhetore rreth 20% të totalit të projekteve, janë këto që shikoni, është rindërtimi banesave individuale nga fondi shqiptar i zhvillimit, janë alokuar 5.73 miliard lek, është në proces çështje ditësh mbyllja e prokurimit për njësit individuale, ndërkohë që Bashkia e Tiranës ka 1.9 miliard dhe siç e pat përpara gati një jave, kanë filluar ndërtimi 50 shtëpive të para, njësive të para individuale në zonën e Farkës. Ndërkohë që po vazhdojmë edhe me projektimin e njësive kolektive që do t'i referohem pak më vonë. Pra, si që shikoni, ka fondet alokuara për rindërtimin e banesave, rindërtimi i objekteve arsimore, rindërtimi i infrastrukturës në të dyja njësit, pse po i referohem fondit shqiptar të zhvillimit dhe bashkisë së Tiranës, për informacion për qytetarët, këto janë dy njësit zbatuse. Pra, këto janë njësit zbatuse ku ju alokohen fondet në bazë të kërkesës së tyre dhe kërkesa e tyre është e bazuar në projekte apo në kalkulime të cilat janë referencë të ligjit dhe të ligjeve të prokurimit, pra të ligjit organik për rindërtimin dhe të prokurimeve publike, dhe gjithë prokurimet bëhen nga fondi shqiptar i zhvillimit dhe nga Bashkia e Tiranës për zonën brenda Bashkisë së Tiranës. Pra, të 10 bashkitë përveç Bashkisë së Tiranës është fondi shqiptar i zhvillimit si njësi zbatuese, ndërsa për Bashkinë e Tiranës është vetë Bashkia e Tiranës njësi zbatuese. Ndërkohë, duke ju referuar dhe transparencës, portali unik qeveritar që kemi për rindërtimin, për dijenin tuaj, mund edhe ta çekoni, na mësoni, na kritikoni ose të na vini në dukje çfarë duhet të përmirësojmë, updatohet minimalisht një në dy ditë. Pra, website-i i rindërtimit updatohet, përditësohet, për ta thënë fjalën tamam, një në dy ditë minimalisht. Janë 4 programe në bazë të ligjit, 3 nga të cilat janë aktive, rimëkëmbja ekonomike sociale, do të jetë programi 4 që ka të bëjë me atë që ne i referohemi programi 20-30 që do fokusohet te rimëkëmbja ekonomike. Është rindërtimi objekteve të reja, ajo është shumë sot e alokuar edhe aktive, grantet e rikonstruksionit DS1 DS3 për sqarim për ju apo për qytetarët janë para kesh në dorë për familjet në bazë të vlerësimit të dëmit, të cilat shkojnë nga 1 milion lekë të vjetra deri në 5 milion lekë të vjetra për të rindërtuar shtëpitë e tyre në bazë të dëmeve nga DS1 DS3.
3. Kemi dhe rindërtimin e infrastrukturës publike, që 1.1 miliard që është vetëm 20% që i projekteve të hapura, dhe në bazë të alokimeve në vazhdim, sigurisht që gjithë fondi prej 34 miliard lekësh do jetë dhe në fund të vitit i ezauruar. Rimëkëmjen, si që theksova, do të ketë bëj me programin 20, Shqipëria 20-30. Janë 123 objekte në total dhe 33 kanë tjerë ndërtimi. Jemi duke ju referuar objekteve arsimore. Një detaj në që besoj ju intereson qoftë nga ana e transparencës, qoftë nga ana e procedurës, sot vetëm në Fondin Shqiptar të Zhvillimit, përsa i përket programeve të rindërtimit, kanë marrë punë projektimi, studimi, ndërtimi mbi 100 kompani. Pra, nuk ka rast brenda programit të rindërtimit ku një kompani të ketë marrë një masë të madhe pune, por puna është ndarë në lote të vogla për të furnizuar kapacitetin në një gamë të gjerë, po edhe për të marrë produktin, pra ndërtimet në kohë rekord. Ta për DNI, pjesa e 53 shkollave që do të financohen nga buxheti i shtetit, si shikoni, numri është 123 shkolla në të 11 bashkitë, nga cilat 53 do të ndërtohen nga buxheti i shtetit, dhe unë do ja u detajoj pak më pas, dhe 90 do të jenë nga donatorët, donatorët është Bashkimi Evropian, është KFV-ja, Katari, po do t'ja tregoj në një nga slajdet më pas. Dhe 33 kantierë ndërtimi, si që referova, unë i vizitoj të paktën një dy ditë një nga kantierët, vetë edhe vetë kryeministri të paktën dy herë në javë, shko në kantierën ndërtimit të rindërtimit, dhe të paktën 4 herë në javë, bën takim me të gjithë aktorët e përfshirë në procesin e rindërtimit. Zbatimi i programeve për objektet arsimore, këtu keni ndarjen, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka 38 shkolla për të ndërtuar, dhe në proces, KFV në përmjet donacionit Gjerman për 11 milion euro, janë 3 shkolla. Bashkimi Europian me 115 milion shin e vetë është EU for Schools 1, 22 shkolla, dhe EU for Schools 2, 57 shkolla. Për informacionin tuaj, sot në këshillë të ministrave, kemi kalimin zyrtar të EU for Schools 2, 57 shkolla. Slovenia 1 shkollë, Slovakia 3, Toki, pra Republika Turqisë 1, Bashkia e Tiranës 15, Katari 3. Objekte arsimore të financuara nga buxheti i shtetit janë ato që i shikoni në kratë djathtë, në ndërtim janë 33 në proces, pra kanë mbaruar projektet, bën gati për proces tenderimi. Shumica e shkollave që ndërtojnë nga buxheti i shtetit do të mbarojnë në fund të nëndorit. Një pjesë e mirë e tyre janë programuar edhe në proces prokurimi që të mbarojnë në 26 nëndorë, për të futur në nxënësit nga ato shkolla që do jenë, le të themi, zgjidhje ad hoc që nga fillimi i vitit shkollor deri në 25 nëndorë, ndërsa 25 nëndorë do kthehet, shumica e nxënësve do kthehet në shkollat e rindërtuara me parimin build back better, rindërto më mirë. Objekte arsimore sipas bashkive, Kamza ka 20 objekte arsimore, këtu keni financuesit e donatorët poshtë, Lezhë ka 7 objekte arsimore, Tirana 27 objekte arsimore, Kurbini ka 12 objekte arsimore, donatorët dhe financuesit e keni poshtë, Rogozhina ka 6 objekte arsimore, Vora 8 objekte arsimore, Kavaja 12 objekte arsimore, Mirdita 2 objekte arsimore, Shijaku 9 objekte arsimore, Durrësi 32 objekte arsimore, Kruja 20 objekte arsimore. Për djeni, të gjitha ato që financohen nga donatorët janë në proces prokurimi nga ata vetë. Pra, EU for School 1, EU for School 2, bëhet nga UNDP-a, pra si agjensi që është aprovuar si një zbatuese për fondet që vinë nga Komisioni Europian.
pjesa e KFV-s e bën, pjesa e qeverisë gjermane e bën nëpërmjet KFV-s dhe pastaj një pjesë donatorëve mund të zgjedhin, kanë zgjedhur qoftë njësi private vet, qoftë bashkit vet. Ju kam sjell disa foto për të parë që puna ka filluar në teren, në bufë do kemi edhe një site shumë të le të themi në këndvështrimin tim i menduar shumë mirë për le të themi gjeneratën e re, jo vetëm shkolla, por edhe infrastruktura. Këtu jemi në në Lezhë, një nga shkollat e bashkisë së Lezhës, por është në fakt me shumë shpejtësi. Këtu jemi në Durrës, e vizituam me kryeministrin. Më besoni që javë pas jave punimet janë komplet, pra po të nxjerrim një foto pas një jave, do shikoni që puna ka ecur me ritme jashtëzakonisht të shpejta. Dhe kjo është një shkollë në Gost, shumë le të themi me shpejtësi ecet edhe në Gost, në qoftë se do nxjerrim një foto të le të themi pas 3-4 ditësh, do shikoni që punimet edhe këtu ecin me shumë shpejtësi. Këtu është shkolla mesme profesionale në Kavaj 26 Marsi. E vizituam me kryeministrin përpara 2 javësh. Kjo është shkolla e re në Bathore, shumë arkitekturë interesante. Të gjitha shkollat që ndërtohen nga buxheti i shtetit, po e njëjta gjë do jetë edhe nga ato që do ndërtohen nga donatorët, nuk janë konceptuar thjesht si shkolla, janë konceptuar edhe si qendra komunitare. Plus, pra për të përdorur nga komuniteti. Plus që ka kombinim shkollë, pra parashkollor gjithashtu. Pra ka shkollë 8-9 vjeçare ose të mesme, por pastaj janë dhe të kombinuara me parashkollor, me një, le të themi, arkitekturë shumë të kujdesshme për fëmijët. Valiasi, Shtoder, në Rinas në Ahmetaj, unë e vizitova para një jave, shumë edhe këtu shpejt punimet. Kjo është shkolla në djeqare Bedrije Bebeziqi në Durrës, Hajdar Hoxha në Larushk, është Njazim Astori në Sukth, një nga ndërtimet më interesante të shkollave. Shikoni dhe projektin në kratë djathë. Në Shijak, gjimnazi 16 shtatori që ka filluar punimet me shumë shpejtësi. Në Shkozet gjithashtu. Është në Kruj, Kastriot Derveni. Punimet e sotme janë shumë më të avancuara. Projekti është shumë interesant. Po ta shikoni pjesën që është në projekt, pjesa kuadrati vogël, po i referohem me një gjupak më të thjesht, është parashkollori, pra është kopshti. Vëllezit Haradinaj, në bashkinë e Durrësit. Arif Sulaj në Kurbin, një nga zonat më të dëmtuara. Në Imbe Bameto në Durrës, dhe duhet të shkonim sot, po për shkak të këshillit politikë, nuk arim do të shkojmë me kryeministrin, por besoj do shkojmë nesër ose një ditë tjetër. Arkitektura është për mua është spektakolare, është shumë interesante. Shkolla mesme e bashkuar në Shijak Kajo Karafili, 9 vjeçare plus kop është Adem Gjeli, po në bashkinë e Durrësit. Gjelal Shtufi Shkafanaj, është shkollë pak më e vogël, por shumë edhe kjo është konceptuar si qendër komunitare. Ramazani Angozi në Kruj, punimet ecin me shumë shpejtësi dhe këtu. Këtu kemi kopshin nr. 1 Shijak, në fakt sot pamja, sot që flasim pamja është krejt ndryshe. Lidhja Prizrenit, bashkia Kamës, kopshti Halit Qoka, kopshi Valias, pra Niko Hoxha, kopshi Methasa, 9 vjeçarja Dan Bajrami, me shumë shpejtësi në Kurbin, dhe të vizitojmë javës që vjenë në këtë shkollë në Ramazan Subashi në Vorë, unë isha për para 2 javësh, edhe konstruksionit, zgjidhja konstruksionit ishte shumë
avangard për të, le të themi, frenuar gjithë ato mundësi negative geologjike dhe geografike që afronte fatkeqësisht tereni, po zgjidhja inxhinierike është shumë e avancuar. Këtu kemi projekte të miratuara, të cilat janë në proces prokurimi. Një nga projektet është edhe shkolla Sami Frashëri në Tiranë. Ndërkohë, për sa i përket banesave individuale, Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka rreth 3000 banesa. Sot në KSHR do të kalojmë një numër të madh banesash, rreth 600 banesa në Durrës dhe në Shijak, për t'i kaluar dhe ato në lotin e dytë tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit që të fillojnë punimet, besoj, për maksimumi 3-4 javë të tjera. Bashkë me këtë lot, Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të bëj për ato 2-3 ditë mbyll një numër prej 668 dhe një numër të ri prej gati 600, pra brenda 4-5 javëve 1200 shtëpi do të jenë në proces rindërtimi. Ja ku i keni dhe shifrat, Bashkia e Tiranës tashmë ka filluar, është kanë lidhur kontratën për të parat, ka filluar ndërtimi 48 banesave të para në FARK. Unë besoj që ju e patë dhe kryeministrin që të inauguronte punimet. Banesë modulare shëmbull, është projekti miratuar nga enti kombëtarin i banesave, po i referohemi një shëmbullin në Luz Kavaj. Për banesat kolektive, që i referohet dhe vazhdimisht kryeministri si një nga më komplekset, për informacionin tuaj, sot Këshilli i Ministrave aprovon 16 miliard për Fondin Shqiptar të Zhvillimit për banesat kolektive, pra për pallatet, dhe së bashku me to dhe për hartimin e projekteve, që do të thotë që janë 160 milion dollar për ndërtimin e pallateve jashtë Bashkisë së Tiranës. Aprovohen sot në Këshillin e Ministrave, ju alokohet edhe mbi 20% e fondit në bazë të procedurës buxhetore për të filluar prokurimin, dhe në bazë të procedurës së prokurimit mendohet që në fund të shtatorit të kemi hapjen e themeleve në një set të gjerë pallatesh në të 10 bashkitë jashtë Bashkisë së Tiranës. Në Bashkinë e Tiranës jemi në përfundim të modelit financiar, edhe të policëndrave, pra 4 policëndrave të mëdha. Besoj që 5 maj është i pari, ne ishim dje së bashku me kryetarin e bashkisë dhe nën kryetarin, duke detajuar procedurën, financimin për 5 majin në mënyrë që në javët që vinë, në 2 javët që vjen të hapet dhe procedura për 5 majin në Tiranë. Zbatimi programeve të infrastrukturës janë 18 zona, sot janë 4 kantiere ndërtimi, unë isha në një nga to. Dje, besoj që infrastruktura së bashku, pra zona zhvillimore në Fushkruj, do jetë një nga më të bukrat, ku mund të merret si model. Do jetë një kombinim midis shtëpive individuale, pallateve të ulta dhe një zonë gjeografikisht shumë ofruese për qytetarët, që do krijoj një qendër të re në Fushkruj dhe një qendër jo thjesht pra të re, por me një akses shumë të përmirësuar në, le të themi, në rrugët kryesore, me një infrastrukturë moderne, pa asnjë egzagerim. Bubq është e njëjta gjë, po vazhdon infrastruktura, Fushkruj, ku ju referova që isha dje, Kavaj janë 7 pallate, po 7 pallate tamam. Ka filluar puna e infrastrukturës edhe projekti i detajuar për ndërtimin e 7 pallateve. Në Thuman ka ecur puna gjithashtu. Këtu në Thuman ne po ndërton, pra buxheti i shtetit po ndërton infrastrukturën, ndërsa Firdeus do të bëj donacion një sit individuale. Ne e kemi firmosur kontratën me Firdeus, dhe javës që vjenë, mos gabohem, e kalojmë edhe në Këshillë të Ministrave. Grandet e rekonstruksionit, gjithashtu kjo pjesë është interesante, shumë kush tenton, pra,
dua që t'ju sjell për një sekondë një realitet financiar. Me gjithë vështirësitë e pandemisë, me gjithë rënien ekonomike që ka ndodhur globalisht edhe Shqipëria nuk ka shpëtuar dot nga rënia ekonomike, dua t'ju ftoj të shikoni 7.6 miliard lek, 80 milion dollar, afërsisht, sepse po rritet shifra për shkak, si që shikoni shënimi procesi miratimit vazhdojnë Tiranë dhe në Durës, do t'jetë mbi 80 milion dollar, brënda mesit, më falni, brënda mesit të gushtit të paguara në dorë për mbi 23.000 familje. Pra 80 milion dollar kesh në dorë për qytetarët, për familjet e zonave të dëmtuara, brënda mesit të gushtit, është një premtim i mbajtur. E mbani mend skepticizmin, unë i referohem skepticizëm me legitimitet. Pra, shumë kush për shkak të historisë 30 vjeçare të qeverive që ndodhte një fatkeqësi natyrore dhe nuk përgjigjej, shumë kush thoshte po pse vërtet e kanë do na japin. Keni parë të gjitha takimet që bën kryeministri online për të verifikuar ecurinë e procesit të granteve, janë procese reale, 20.000 familje reale, Tiranë, Shijak, Durrës, që po marrin grantin e rikonstruksionit. Këtu keni të detajuara, sigurisht që këtë material do t'ja u vëmë në dispozicion, që edhe ti verifikoni, se edhe këtë takim për informus, por edhe në referencë transparencës. Grantit e rikonstruksionit, gjithashtu, po t'a shikoni, kemi dhe kolona e para fundit janë ambjendet e përbashta. Pra, marrin grant bashkit, deri më tani është 1.7, pra 1.7 miliard, 17 milion dollar, për të rikonstruktuar ambjendet e përbashta të palatave të dëmtuara. Pra, palati është dëmtuar, është DS3, familjet marrin kesh për të reguluar shpitet e tyre, bashkia merë fond për të rikonstruktuar ambjendet e përbashta, proces që është në vazhdim. Kemi vlerësimin e dosjeve DS4, DS5, pra të parat u bën DS1, DS2, DS3, tani ka filluar DS4, DS5, këtu kombinimi është qik më, le themi, specifik, sepse DS4 janë ato dëmtime që ne i referohemi si të rënda dhe që do duhet preventiv për ti rikonstruktuar, DS5 kryesisht janë ato që shëmben. Shpronësimet janë në proces, për djenin tuaj të shtunën do të ketë do bëhet gati sajti për entin kombëtar të strehimit të Turqisë në Laç, për të filluar që ne i referohemi projekti Toki, dhe i dorëzohet sajti të hënën për të filluar punimet për 45 milion dollar. Në Thuman është e njëjta gjë, si që referova, po në Thuman keni parasysh që do tjetë Firdeus. Shëmbja objekteve besoj që kjo është tashmë pa interes për ju, ishte me interes momentin e partë të fillimit të pastrimeve dhe të bërjes gati të tereneve, por gjithsesi për informacion dhe transparentë unë e kam sjell. Zonat e reja për zhvillim janë 24 zonat të miratuara, 6 në proces, për shumë spitala që do t'investohet nga Emiratet e Bashkuara, akoma nuk e kemi përfunduar, jemi në përfundim, arsyeja është thjesht numërimi i detajuar i nevojës në Durrës për apartamentet të reja, duke ju referuar dhe procesit të vlerësimit. Këto janë zonat e reja për zhvillim, mund të pyesni ose t'i referoheni materialit më vonë. Zonat pikësore, që janë zonat pikësore? Ka dhe zona pikësore në qytete, ku ndërhyrje do jetë atje ku është rëzuar pallati. Këto quhen ndërhyrje pikësore. Ka disa në Durrës, ka disa në Shijak, ka disa në Kavaj, ka dhe disa në Mirdit, nuk e dim sa do të ketë akoma në Tiranë, sepse vlerësimi vazhdon. Marrëveshjet me donatorët janë të tjera, po i referohemi për informacionin tuaj, për shembull nga 115 milion euro të Komisionit Europian, rreth 50 milion euro do të jenë për trashëgimin kulturore. Është një projekt më vete, pra 65 milion nga 115 milion shi, do t'jenë për shkollat, për objekte arsimore, ndërsa 50 milion shi tjetër do t'jetë për trashëgimin kulturore dhe një projekt
që do jetë ta quajmë flagship, pra si le të themi një projekt shëmbull, do të jetë projekti Durrësit në zonën e amfiteatrit. Harta e donatorëve, për informacionin tuaj, me emër, me angazhim, me sektor, ku në çfarë bashkie, ku jemi, me marrëveshjet, hartuar, nënshkruar, miratuar, dhe njësitë zbatuese. E njëta gjë vazhdon. Pra, ky ishte gjithë informacione që unë dëshë të ndaja sot me ju. Dua të kaloj për te informacione dhe them që procesi i rindërtimit ka dy element shumë thelbësor. Ka elementin emocional dhe politik, ka dhe elementin administrativ. Tek elementi administrativ, unë u fokusova për të ndarë me ju procesin ku jemi, sa shpejt kemi ecur, cilat kanë qenë vështirësit, ku janë donatorët, ku jemi ne me punët. Në aspektin tjetër, që është emocional politik, saroj mas njerë, madje në çdo takim, kryeministri i fton kryetarët e bashkive dhe të gjithë ata që marrin pjesë në procesin e rindërtimit, i fton të mendojnë sikur ata vetë janë duke jetuar në çadër, ose e kanë shpinë të dëmtuar, dhe në bazë të saj të kontribuojnë dhe të angazhojnë me shpejtësi për të zgjidhur problemet. Në aspektin tjetër, për një forcë politike ka një rëndësi shumë të veçantë. Nuk është thjesht ajo që ti dole dhe the do ta bëj. Është një vërtetim i mbajtjes së fjalës dhe një verifikim i asaj që kemi thënë në vazhdimësi. Kush është personi, kush është forca politike që i përgjigjet një populli të tërë ditën që ka nevojë? Se në ditë normale të gjithë dinë, mburen, flasin që mund të qeverisin. Kemi pasur dy ngarkesa të mëdha. Një goditje nga tërmeti, një nga pandemia. Edhe për çdo qytetar që shikon që procesi i rindërtimit ecën, për çdo qytetar që shikon që ka një akt normativ që mbyll baret e natës, klubet e natës, do reflektoj që në ditën e orës së vështirë, në ato që shumë kush në histori i referohet, shumë kush, dark hour, si ora e vështirë, kush është forca politike, kush është lideri që përgjigjet. Dhe procesi i rindërtimit është një përgjigje shumë e drejtë, shumë emocionale, por e verifikueshme, që kjo qeveri, ky kryeministër, nuk është se përgjigjet vetëm në ditë të mirë, pa tjetër që kemi shumë për të përmirësuar pa fund dhe pa fund dhe pa fund. Por në ditën e vështirë, në atë momentin kur bie tërmeti, në atë momentin kur bie pandemia, te kush i kthejmë sytë? Dhe besoj që kjo do na shoqëroj që tani edhe deri për një afat shumë të gjatë së bashku, se vështirësit nuk kanë mbaruar, rindërtimi vazhdon, pandemia, ne i themi nga gjirokastra, është në përkëmb, pandemia është prezent, dhe ne na duhet qeveria, njeriu, i orës së vështirë. Faleminderit. Nëse keni pyetje. Më falni. Nuk e di qa i referoni fazët dytë, por donacionet janë të gjitha tashti në proces. Për shumë shpejt do të kemi UNDP, do lajmëroj Ministrinë e Rindërtimit edhe Ministrinë e Shtetit për Rindërtimin dhe KSHR-n për rezultatet e prokurimit që ata kanë për shkollat. E njëta gjithë ndodhi me KFW-n, besoj që me dorëzimin që do t'i bëjmë për shembull sajtit të Laçit të shtunën, Toki do të filloj me një ndërtimin e banesave aty vetë. Tenderi është bërë në Stamboll, anë Ankara, nuk e di se ku është bërë, ka fituar një kompani turke, është autorizuar nga qeveria turke, kanë ardhur këtu
po kanë filluar të gjithë le të themi proceset e para të rregullimit të kantierit dhe presin sajtin. E njëjta gjë me Emiratet, por tek Emiratet kemi akoma një punë për të bërë së bashku me projektuesit dhe bashkinë e Durrësit për të le të themi përcaktuar përfundimisht nevojën se sa apartamente duhen ndërtuar aty, që të mos ndërtojmë as më pak as më shumë. Pra është në proces. Për informacion, ne jemi në proces edhe me kredit, por edhe për informacion e transparencë gjithashtu, një pjesë e kredive kanë qenë kredita angazhuara, por që u adoptuan për rindërtimin. Për shembull, qeveria franceze nëpërmjet AFD-s u angazhua me 60 milion euro. 60 milion euro sot janë autorizuar nga qeveria franceze me okën e qeverisë shqiptare për ushtrimin e Durrësit, që është pjesë e ri më këmbjes. Njëta gjë vlen edhe për 85 milionshin e qeverisë italiane. Pra, qeveria italiane po fokusohet në blue economy, po fokusohet tek agjencia e asa që ata i referohen si agjencia e mbrojtjes emergjencave civile, ku rreth 30 milion euro të kredis do shkojnë për përmirësimin e flotës, për kapacitetet, për ndërtimin e zyrës operacionale, dhomës operacionale. Pra, nuk është se janë të gjitha që po shkojnë ke ndërtimi rrugës, ose po shkojnë tek ndërtimi shpive, ose i shkollave. Është gamë gjerë që nuk futen më vetëm tek ngushtësisht rindërtimi, po futen pak më gjerë tek rimëkëmbja ekonomike. Në pyetje tjetër? Faleminderit, informacionin besoj që do t'ju dërgojmë me email. Faleminderit. Kalofshi mirë.